ishte e dënuar me 3 vite shërbim prove për mashtrim e pasoja të rënda të udhëtarëve me bileta turistike. Por kjo nuk e ka penguar 30 vjeçarin nga Shkodra të rikthyer sërish mashtrimit, këtë herë duke lënë në rrugë 12 udhëtar, të cilëve ju kishte marrë 4.900 euro. Arnisa Kopliku është prangosur nga policia e Shkodrës dhe për të gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg. Ajo është kallëzuar nga disa qytetar të ndryshëm, të cilëve Kopliku ju kishte premtuar udhëtim turistik drejt Antalias, por ditën e udhëtimit ajo ju ka komunikuar se agjencia e turistike kishte falimentuar. Këto mashtrime, sipas prokurorisë, ajo e kryente teksa prezantoi si administratorja Magic Horizont, mandës së cilës premtonte kundrejt pagave ture në Turqi dhe bileta avioni. Arnisa Kopliku është 30 vjeç, ditëlindjes 1987 dhe sipas hetimeve ajo ka konsumuar veprën penale të mashtrimit në pasojë të rënda ndaj disa personave. Raport TV ka siguruar një kopje të vendimit nga gjykata e Shkodrës, e cila ka miratuar kërkesën e prokurorisë për të caktuar masën e sigurisë, arrest me burg dhe 30 vjeçares Kopliku. Në më pak se 2 vite nëpërmjet mashtrimit, rezulton se Arnisa Kopliku ka mundur të profitojë nga qytetarët 10.000 euro.